Selam aleikum. O, që deshta me dveta ban me mor kredit nëse je me qira për një ndresh një shpit vogël. Kemi tregu se krediti ash prej makate të mëdhaja. Edhe qoftë edhe për shpit vogël a më gjunoj ash i madhë. Ka se Allahu Azhuajel, Allahu Azhuajel i ka shpallë luft kredit gjive. Ato që japim, ato që ndërmjecojnë, ato që ndimojnë dhe ato që i morin. Luft është me Allah. Ose tobe, ose luftën ka me hu. Tha se ka gjuna ma të malë se piri alkohol. Tha cëlla, tha me mor kredit. Me mor kredit, tha e shletova Kurani Kerimin, dhe e pashë se Allah alkoliçarve nuk i ka shpall luft, kredit gjive i ka shpall luft. Rabbahu afuaka inni min nuri mundet jada. Di lufta janë të hapër. Njona e përmen me në Kuran, qetra a lufta se e publiku me hapër në hadithë për e mërë të Allah. Ajo e publiku me në Kuran është kamat gjive. Fajte gjive. Se shti kamat gjimi thon pak fajte. Cinz, apo shaj thojnë, ajte kuptan. Do thonë sa ma butë, me përmen, a pe jameri Allah ka thonën, a i cili e merë një dirhem kamat, i ka 73 loj dënimeve, dënimi ma i letë është si me bon zino me nënën e vetë. Bihi bedaltu alakim, lem edri ma mutahaja, e more vesh ti që ki borë kredit, e more vesh ti me ti me lezing që e ke ble makinën tonë, e more vesh ti që mërë kredit për një shpi duogël, ama mirë me nejtë me qira me nënën tonë me bo zino, ha? 73 herë me bo zino, për jameri Allah ka thonë një dirhem, me bo, me morë kamot, ashë maket që me bo me 36 lavire zino.